Vetë procesi i involvimit gjithë palëve për të zgjedhur një të vetëm, po të jetë demokratik, kështu siç e mendojmë ne, dhe jo pjesë domën e një grupi, që sot më nuk është shumicë brenda opozitës, ky vetë prodhon një sinergji, ta thash. Ideja që kandidati do të zgjedhet, si thush, me furor popullor, nuk është më i partisë, është i njerëzve, i qytetarëve, se zgjedhin nëpërmjet sondazhit, që do kontribuojnë gjithë palët. Kjo e bën vetë procesin më demokratik afront njerëz të tjerë. Kandidatin vetvete, duke mos qenë zgjedhur nga partitë, mbart vetvete ca cilësi që si kanë pas kandidatë të tjerë. Si thosh, është plural që në princip. Po grupi ishit, grupi ishit edhe më në 25 në 25 prill kandidatë i zgjodhë si doni. Saktësisht këta. Po, saktësisht këto që jeni tani. Kuptoti, kështu që unë them vetë procesi i përzgjedhjes së kandidatëve. Sprodhoi fitore. Shërben për të krijuar një sinergji të madhe, një frymë popullore. Çfarë po thot Romiri është që edhe në 25 prill, kur në 25 prill 2021, ju keni qenë saktësisht këta që jeni tani. Madje keni qenë më mirë se sa tani sepse Partia Demokratike nuk ishte e përçarë. Po jo, më zgjedhë parlamentare ata, nuk janë zgjedhë vendore. Ne ishim i tut. Na fundi e dramë i tut, prishi kohën e zgjedhjeve. Ti e them kjo. Po pikërisht. Po diskutojmë për këtë. Pikërisht, jo. Kjo është tjetër temp, po prapë qëndron tek thelbi i kësaj. A mjafton pra bashkëpunimi opozitar për zgjedhjen e kandidatëve për të fituar apo duhen edhe këto pjesë që ti u thoni që u futin në tub, sepse ai po bën prapë reformë zgjedhore dhe mund të fusi prapë. Ne s'po themë fut tub, ne po themi me dal ka tubi. Po pra, po qofse dalin nga primari dhe PD-s e fut me i tub, po dalin nga fut do dilin nga tubi. Kjo është si do dilin nga tubi. Ja, po ta them ty. Një nga këto çështja e kandidatit, për të qenë një unik për këtë punë për këtë çdo parti pastaj për të mbledhur votat e veta. Do shkoj të mbledhë të rënd vetë do ketë aq këshilltar bashkiak sa vota. Grupi po e zemi foltorës i Berishës mund të jetë grupi më i madh, më të marrë ku e diun. Gjysmë e këshilltarëve të Tiranës. Po sjellin majoritar për kandidatin dhe proporcional për këshilltarët. Jo, për këtë keni drejt, për këtë keni drejtë se pam edhe aleat në listat e Partisë Demokratike në 25 prill që morën edhe 300 vota dhe 800 vota. A e kupton, kështu që mbase për zgjedhje lokale angazhimi aleat mund të jetë edhe më i madh. Ajo është temë tjetër, po deshta diskutojmë atë. Do të jetë shumë. Edhe ajo që ka bë, i ka dhënë fitoren Tiranës. Drimi i kohës zgjedhor, po deshta ta them atë. Është matematikë thjesht fare. Shef. Ora, unë du më thënë këtë punëre, kjo është një kandidati, është një nga temat. Nuk mjafton vetëm kandidati, se me fitu i palë zjedhe e duen program politik, platformë politike. Njërës i të hypin tribun, bëjnë lektor të kësaj platforme politike. Njërës i dalin darkën televizion, që ja shpjegojnë me detajt se ku du me shku. Ka shumë gjëra në këtë mese. Duhet frym popullore që njërës i të besojnë, ju keni vuaj panel fityre, shtu, për mundet që s'na duen mamër. A këpëtate ja, se ka të bëjt dhe kjo, se kush do jupin tribunë, se a i gjumë njerëzit nga mbrapa për të mbledhë votat. Edhe. Por kjo që po themi ne është një nga elementet, po në rrasin konkret është thelbësor. Pse o thelbësor? Sepse ky ligj që është sot, i mira për i keqë ka dy elementet, majoritarë për të dhënë shansë partive, sa të forta janë, që nuk ka nevoj se ne të zihemi për para, kush është më i forti, se nxjerrin zgjedhjet atë. Ne të vetëm gjë që kemi, ne duhet të tregojmë kush është më i urti për të nxjerrë një kandidat. Se para 6 muajve e provuam, dolën dy kandidatë. Të dy të PD-s që ato, një kënej, një anej, s'ka rëndësi. Kuptote ja, dhe doli që u humbën, për vetë Shkodrës, kuptote. Që të tjere të humbën, që ofse dum të humbën prapë, mund të vazhdojnë me këtë lojtë teme. Po ne po themi që hajde të gjejmë formulën e për një. Pastaj të gjithë gjërat e tjera që thoni ju për zgjedhjet janë plotësisht të vlefshme. Programi, idet, propaganda, demonstrata, e rujt mja votave, komisionerët, raportin me ndërkomtarët, pasha dhe kjo është i rëndësishëm. Dhe me thënë, ne do të 360 grad, duhet bëjmë opozit në këto 7 muaj, dhe 360 grad do të regohemi të fort, po dhe të urt një kësisht. Po për te i kësajt, dhe sigur t'i bëjmë gjithë të gjërat, qofë se dalim me 2-3 kandidat, kjo punë mëllët pa fillu.